Dhe për këtë i lutem Perëndisë, që dashuria juaj të teprojë gjithnjë e më shumë, në çdo njohuri dhe në çdo perceptim. Që të shqyrtoni cilat janë gjërat më të mira dhe të jeni të pastër e të papenguar për ditën e Krishtit. Pali. Marta nga Betania, gruaja që vlerësoi të parëndësishmen. Luka kapitulli 10 nga vargu 38 deri në vargu 42. Ndërsa Jezusi me dishepujt e tij po udhëtonin, ata hynë në një fshat dhe një grua me emrin Marta e priti në shtëpinë e vet. Ajo kishte një motër që quhej Maria, e cila ulte këmbët e Jezusit dhe dëgjonte fjalën e tij. Por Marta ishte tepër e zënë nga përkujdesi shumët që kërkonte përgatitja e ushqimit dhe mbasi u afrua Jezusit tha: Zot, a nuk do t'ja dish që i me motër më latë shërbej vetëm unë? I thuaj pra të më ndihmoj. Por Jezusi ju përgjigj: Martë, Martë, ti po shqetësohesh dhe mundohesh për shumë gjëra, por një gjë është e nevojshme dhe Maria zgjodhi pjesën e mirë, atë më të domosdoshmen, që asaj nuk do t'i hiqet. Gjoni kapitulli 11, vargu 17 deri në vargu 27. Kur erdhi Jezusi në Betania, e gjeti trupin e Lazarit në varë, ku e kishin varosur që prej 4 ditësh. Fshati ishte rreth 3 kilometra larg Jerusalemit, dhe shumë judenj kishin ardhur te Marta e te Maria për t'i ngushëlluar për vëllain e tyre. Marta, si e dëgjoi që po vinte Jezusi, i doli përpara, kurse Maria rinte ulur në shtëpi. Atëherë Marta i tha Jezusit: Zot, po të ishe këtu, im vëlla nuk do të kishte vdekur. Por edhe tani e di se të gjitha sa i kërkon Perëndis, Perëndia do të t'i jap. Jezusi i tha: Yt vëlla do të ringjallet. Maria tha: E di se do të ringjallet në ringjallje ditën e fundit. Jezusi i tha: Unë jam ringjallja dhe jeta. Ai që beson në mua, edhe në vdekt, do të jetoj. Dhe kushdo që jeton e beson në mua, nuk do të vdes as pak për jetë. A e beson këtë? Ajo i tha: Po, Zot, unë besoj se ti je Krishti, biri Perëndis që vjen në botë. Gjoni kapitulli 11, nga vargu 32 deri në vargun 44. Kur Maria erdhi te vendi ku ndodhej Jezusi dhe e pa atë, i ra në gjunjë duke i thënë: Zot, po të ishe ti këtu, im vëlla nuk do të kishte vdekur. Jezusi, kur e pa duke qarë bashkë me judenjt që kishin ardhur me të, gjithashtu duke qarë, pshërëtiu në frym dhe u tërbulua dhe tha: Ku e keni vënë? Ata i thanë: Zot, eja dhe shih. Jezusi u përlot. Atëherë judenjt thanë: Shih sa e donte. Por disa nga ata thanë: Ky që ja hapi sy të verbrit, s'mund të bënte që edhe ky të mos vdiste? Prandaj Jezusi përsëri, duke pshërëtir për brenda, erdhi te varri, që ishte një gufë dhe kishte përpara një gur. Jezusi tha: Ngrijeni gurin. Marta, motra e të vdekurit, i tha: Zot, ai tashmë qelbet, sepse ka 4 ditë i vdekur. Jezusi i tha: A nuk të thash se po të besosh do të shohësh lavdinë e Perëndis? Atëherë ata e ngritën gurin nga ku ishte shtriri vdekuri. Dhe Jezusi i ngriti syt lart dhe tha: O Atë, të falenderoj që më ke dëgjuar. Por unë e dija se ti gjithmonë më dëgjon. Por i kam thënë këto për shkak të turmës që është përreth, që të besojnë se ti më dërgove. Dhe, mbasi tha këto, thiri me zë të lartë: Lazar, dil jashtë! Atëherë i vdekur i doli, me duart e këmbët e lidhura me rripa pëlhure dhe me fytyrën e mbështjellë në një risë. Jezusi u tha atyre: Zgjidheni dhe lëreni të shkoj. Si të shihet qartë, Marta ishte me nerva të tendosura. Vetëm para pak çastesh, 13 miq
të gjithë bura i kishin ardhur në shtëpi krejt papritur. Ata ishin një zusi, mësuesi, me dishepujt e ti, që po udhëtonin për në Jeruzalem, vetëm 3 km larg prej andej. Vizitorët nuk ishin të panjohur. Jezusi ishte mik i vjetër i Martës, i motrës së saj Marijës dhe i vllajt të tyre Lazarit. Nga një herë ai vinte me dishepujt e tij natën vonë për të qëndruar me ata në Betani. Marta e ndjeu veten të privilegjuar që mësuesi, i cili nuk kishte një vend se ku ta mbështeste kokën, Mateu kapitulli 8 vargu 20, ndihej si në shtëpinë e tij atje. Ajo shquaj për mikpritjen dhe shtëpinë kishte gjithmonë të hapur për miqtë. Marta e vlerësonte si nder të bënte gjithçka për t'i kënaqur ata. Ajo u mundua shumë për t'u përmbushur të gjitha nevojat miqve të uritur dhe të plurosur. Marta nuk e mundonte as shtëpia me hapësirë të mjaftueshme dhe as qilari i mbushur dingas me ushqime. Ajo ishte mjaft e pasur. Por acarimi i nervave i vinte nga fakti që motra e saj, Maria, nuk po e ndihmonte fare në shtrimin e bukës. Përkundër shqetësimit të Martës, Maria duke e zhytur në mendimet e veta, tek dëgjonte mësuesin dhe përpinte me kureshtje çdo fjalë të tij. Ajo që interesonte më shumë ishte të përfitonte sa më tepër që të ishte e mundur prej Jezusit. Edhe Marta nuk ishte më pak e gëzuar nga e motra që Jezusi kishte ardhur për vizitë në shtëpinë e tyre. Por ajo nuk po e shfrytëzonte këtë rast plotësisht. Mendja i punonte vazhdimisht për hollësitë e gjërave të parëndësishme, duke humbur kështu tër madhështinë e këtij takimi. Ajo që aq e shqetësuar dhe acaruar, saqë siç ndodh rëndom në një situatë të tillë, fajin u ahithte gjithmonë të tjerëve. Ndoshta brenda zemrës së saj, ajo vuante nga një si keqardhje për vetë veten. Ju kujtohet si i tha Jezusit? Zot, a nuk të bëm për shtypje që motra ime po mi lë të gjitha punët mua? Thuaj asaj të më ndihmoj. Marta nuk u mera kos që po e akuzonte motrën në sy të miqve, dhe madje po përfshinte edhe Jezusin në këtë akuzë. Jo vetëm kaq, por ajo shkoi aq larg sa guxoi ta urdhëronte mësuesin që ta detyronte Marien për ta ndihmuar ata. Zëri mësuesit, që i kishte lënë gojë hapur dëgjuesit, u ndal më një herë dhe ai tha prerazi: Martë, Martë, ti je mërzitur dhe je shqetësuar për shumë gjëra, por duhet ta dish se vetëm një gjë është e rëndësishme. Maria i ka zgjedhur atë dhe kjo nuk do t'i merret asaj. Me këto pak fjalë, ai nuk kuptoi shumë më tepër se ç'tha. Ato fjalë përmbanin një paralajmërim. Marta, si mund t'i përzihesh gjërat e parëndësishme me ato të rëndësishme në këtë mënyrë? Si mund ta humbasësh veten krejtësisht në vogëlsira, ndërsa unë jam në shtëpinë tënde? A nuk po e kupton që unë kam ardhur në radhë të parë për të shërbyer dhe jo për të më shërbyer? Mateu kapitulli 20, vargu 29. Nuk po e sheh se jam më i preokupuar për ty sesa për ushqimin dhe streh? Unë e vlerësoj mikpritjen tënde, por shqetësimi më i rëndësishëm është Marta si njeri, por jo si mikpritëse. Ti që je kaq e dobishme dhe e mençur, përse vrapon të bësh gjithçka, madje edhe gjëra të papërfillshme? Nuk e kupton që unë e pëlqej ushqimin e thjesht, atë të zakonshmin? Në mbretërinë time përparësi jepet anës shpirtërore. Analizoje veten, njihe zemrën tënde dhe shikoj gjërat sipas këndvështrimit tim. Maria, vazhdoi Jezusi, nuk ka pse të qortohet, ndërsa ti ke nevojë të ndreqesh. I them të gjitha këto vetëm sepse të dua. Hebrejve kapitulli 12, vargu 5 dhe vargu 6. Gjithçka e përkohshme në këtë jetë i ia zë frymën lajmit të mirë. Marku kapitulli 4, vargu 19. Ia e rëson çdo kuptim pikpamjes suaj për çështjet e përjetësisë. Gjithashtu Marta tregohu e kujdesshme kur gjykon dikë tjetër. Mateu kapitulli 7, vargu 1 dhe vargu 2. Lërma këtë mua. 1 Korintasve kapitulli 4, vargu 5. Kontrollo veten dhe gjyko zemrën tënde. 2 Korintasve kapitulli 13, vargu 5.
Sikur se e dim nga shkrimi shenjt, takimi i ardhshëm ndërmjet Jezusit dhe kësaj familje u bën në rrethana jashtëzakonisht pikëlluese. Lazari ishte sëmurë rënd dhe motrat e tij pa humbur kohë i kishin dërguar lajm Jezusit që po predikonte në anën tjetër të lumit Jordan. Jezusit i than vetëm kaq: Zoti ynë, miku yt është shumë i sëmur. Të dyja motrat kishin pritur që ai të vinte më një herë, duke parashikuar madje edhe kohën se kur mund të mbërrinte atje. Por Jezusi qëllimisht nuk shkoi më një herë në Betania dhe Lazari vdiq. Perëndia do të lartësohej nëpërmjet sëmundjes së Lazarit në një mënyrë tepër të veçantë. Maria dhe Marta nuk do të gëzoheshin thjesht vetëm për shërimin e vllajit të tyre, por për ringjalljen e tij. Kjo që do të ndodhte e ka përcente për fytyrimin e tyre njerëzor. Prandaj tër ditën s'qen lodhur duke thënë: Sikur Jezusi të kishte qenë këtu, Lazari nuk do të kishte vdekur. Sikur se dihet, Lazari kishte 4 ditë që ishte varrosur dhe shtëpia që mbushur me njerëz që kishin ardhur për t'i ngushëlluar motrat. Kur ja behu Jezusi, Maria e përhumbur në hidhërimin e vetë, qëndroi në shtëpi. Kurse Marta me natyrën e saj shpërthyese, nuk mundi të përmbahet. Si mund të rinte ajo e pa lëvizur në shtëpi, kur mësuesi kishte marrë udhën për atje? Kjo ishte e pamundur. Ajo vrapoi për t'a takuar dhe i tha se ajo me Marien nuk ishin rreshtur së theni. Kjo nuk do të kishte ndodhur, o Zot, në qovë se ju do të kishit ardhur këtu në kohë. Përsëri në fjalët e saj për Jezusin, vjet re një nuancë akuzuese. Por brenda tyre dallohet edhe besimi, edhe shpresa. Ajo e dëshmoi këtë kushtoi, por unë e di, madje edhe tani, Perëndia do të na jap çfarëdo që ti kërkojmë atij. Biseda vazhdoi me fjalët e njohura të Jezusit: Vëlla yt do të ngjallet nga të vdekurit. Por Marta pandehu se kjo lidhej me ardhmërinë e largët. Ndërkohë, Jezusi e përball vendosi atë me faktin tronditës kur i tha: Unë jam ringjallja dhe jeta. Ringjallja merr këtu një tjetër vlerë. Ajo nuk ofronte shpresë vetëm për të ardhmen, por ishte një realitet i tashëm që mund të ndodhte para syve të saj. Ky realitet personifikohej me njeriun me të cilin ajo po fliste. Ai jo vetëm jepte jetën, por ishte vetë jeta. Përgjigja e Martës ishte një rrëfim i jashtëzakonshëm i besimit të saj, përmes fjalëve: Po Zot, unë e besoj që ti je Mesia, biri Perëndis që ka ardhur në këtë botë. Pyetjes që mundonte shumë njerëz dhe kishte sjell një përçarje të madhe në mbar shoqërinë, dhe që ishte: A që a i Krishti apo jo? Gjoni kapitulli 7 vargu 31 dhe vargu 41 deri në vargun 43, Mateu kapitulli 11 vargu 3, Marta i kishte dhënë përgjigjen e duhur, ndonë se asë që mund të përfyturon të ndikimin gjurmëlënës që do të kishte dëshmia e saj. Ajo që ndodhi më pas është shumë tronditse. Marta e thiri Marien që irdhi të takonte Jezusin. Të dyja e panë me sytë tyre pikëllimin e Jezusit. Fjalët e profetit Isaia u bën realitet para tyre. Zoti vuante kur shihte të gjitha vuajtjet e tyre. Isaia kapitulli 63, vargu 9. Biri të Perëndis nuk i erdhi turp për lotët e tij. Ai vajtoi. Motrat e Lazarit bashkë me ata që kishin ardhur për ngushëllim e panë këtë. Disa prej tyre thanë: Shikojeni sa shumë e donte ai atë. Të tjerët e qortonin duke thënë: Ai u hapi sy të verbërve. Atëherë pse nuk e shpëtoi Lazarin nga vdekja? Në një çast si ky, vuajtjet e Jezusit dolën në dritë. Ai nuk do të vuante vetëm vdekjen që po i afrohej. Në këtë moment hyjnor, kur triumfoi për mbi vdekjen, Jezusi vuajti. Ai e kishte bërë këtë në çdo ditë të jetës së tij mbi tokë, duke vuajtur për shkak të keq kuptimeve njerëzore. Marku kapitulli 6, nga vargu 1 deri në vargun 6. Dhe tradhëtisë së miqve të tij, Luka kapitulli 22,
nga vargu 39 deri në vargun 45. Mateu kapitulli 26, nga vargu 31 deri në vargun 35. Jezusi vuajti gjithashtu për Martën, për mënyrën se si ajo i përdorte energjitë e saj dhe për mënyrën se si i trajtonte situatat. Kur Jezusi urdhëroi ta hiqnin ngurin nga vari, ajo e mendoi si tepër të nevojshme t'ia kujtonte atij se Lazari prej 4 ditësh dergjej në varr. Prandaj trupi i tij pas një dyshim duhej të ishte në kalbëzim sipër. Por Jezusi pasi e dëgjoi Martën i tha: "A nuk të kam thënë se në qoftë se ti beson, do të shohësh madhështinë e Perëndis?" Mbas thirrjes së tij, Lazar dil jashtë, vdekja e çliroi prej nga kthetrat e saj. Lazari u shfaqi gjallë përpara tyre. Ata mundën ta preknin atë. Dhe Jezusi që ishte fajësuar si i pandjeshëm nga miqtë e tij ndaj hidhërimit të tyre, tani më e vulosi miqësinë me njerëzit e Betanias, me jetën e Lazarit. Ndërkaq, Jezusi përndiqej dhe i duhej të fshihej për të mos rënë në duart e farisejnëve dhe të kryepriftërinjve. Gjoni kapitulli 11, vargu 53 dhe vargu 54. Mbas disa javësh, ai do të vdiste në kryq, jo vetëm për mëkatet e Lazarit, Martës, Marijes, por për mëkatet e të gjithë botës. 6 ditë përpara vdekjes së Jezusit, Marta sëri shërbeu në një dark që u bë për nder të tij. Gjoni kapitulli 12, vargu 1 dhe vargu 2. Kjo histori përshkruhet me pak fjalë. Marta s'kishte pushuar së shërbyeri. Ajo nuk kaloi nga një ekstrem në një tjetër, sepse ishte një grua me karakter të mahnitshëm. Tiparet e bukura të mikpritjes dhe gatishmëria për të shërbyer spikatnin ende dukshëm në ta. Ajo ishte gjithashtu një grua, besimi së cilës pas vdekjes së Lazarit i qëndroi provës. Ndërkaq, Marta ishte një herazi dhe një grua kurajoze. Ajo i qëndroi besnike Krishtit në një kohë kur urrejtja e judejve arriti kulmin, urrejtje që më pas do të shpinte në vdekjen e tij. Jezusi e donte Martën, prandaj e nderoi duke i ofruar asaj miqësinë e tij. Ai që i njihte mirë njerëzit e kuptoi se gratë si Marta mund të vuajnë pa që nevoja, thjesht për shkak të vetes së tyre. Ai e dinte se një grua e mirë, inteligjente, energjike si ajo, ishte e lehtë ta humbiste ekuilibrin me vetëpërmbajtjen për arsye të vrullit të tepërt dhe dëshirës për të ndërhyrë atje ku nuk i takonte. Asaj duhej veçanërisht më shumë kujdes që të mos e humbiste mendjen në çështjet të dorës së dytë. Gratë si Marta ka një nevojë të veçantë për Jezusin. Ai mund t'i ndihmojë ato që t'ia kushtojnë jetën e tyre gjërave më të rëndësishme. Marta nga Betania që vlerësoi të parëndësishmen. Luka kapitulli 10, nga vargu 36 deri në vargun 42. Gjoni kapitulli 11, nga vargu 17 deri në vargun 27. Gjithashtu nga vargu 32 deri në vargun 44. Lexoni vargjet biblik të kapitullit të ardhshëm. Maria e Betanias. Pyetje. 1. Çfarë karakterizonte këtë familje në Betania? 2. Cila që karakteristika më pozitive e Martës? Marku kapitulli 11, vargu 11, Mateu kapitulli 21, vargu 17. 3. A shihni diçka të rrezikshme në këtë karakteristikë të saj? Në rast se po, përcaktojeni. 4. Cilat fakte të shpije në përfundimin se Marta i dha me të vërtet përparësi çështjeve të dorës së dytë? 5. Lexoni Gjoni 11. Çu mëson ky kapitull rreth besimit të Martës? 6. Në që mënyrë shembulli Martës ju shërben si paralajmërim? Si do ta zbatoni atë që keni mësuar prej saj?